Republikë dashur, jemi në aeroportin e Rinasit. Ne si televizion si apartament 2xclub.tv kemi nxjerr gazetaren ton. Gazetarja jon do pritet tani me një duar tërkitje të fortë, si këngëtare e re simpatike e cila po i ngjit hapat e sigurt të karrierës. Evi Reçi me duar tërkitje në 2xclub. Hajde Evi, ndërkohë Evi përveç se këngëtare studion në Itali për gazetaria apo jo? Po, mirë. Edhe kështu që ka ardhur të bëj provën e saj të parë. Jemi në aeroportin e Rinasit. Evi ka marrë mikrofonin dhe do marrë intervista për sa i përket preferencave dhe pritshmëritë e njerëzve për sa i përket politikës. Mm-hmm. Kuptove Evi? Se po afrojnë zgjedhjet, dakord? Mm-hmm. Do takosh lloj-lloj personazhesh. Më mbyllni komunikimin me sallën. Përshëndetje nga TV Kokosi, jemi drejt për së drejti nga aeroporti i Tiranës, gati për të marrë mendimet e migranteve mbi ngjarjet dhe zgjedhjet e ardhshme. Le të shohim kush do vi. Gjonda, Shqipëria ta ka prishur mendjen. Ja, ku është një? Përshëndetje. Oh, përshëndetje. Si jeni, mirë? Oh, mirë, faleminderit. Nga jeni ju? Unë jam nga Amerika. Oh, pse keni ardhur? Po, kam dëgjuar që këtu në Shqipëri, për 2 vjet arrin ti të marrësh pasaportën dhe thash, oh my god, pse jo? Edhe në Amerikë jeta është shumë e mërzitshme, so boring. Më kupton, edhe këtu ka adrenalinë, është bukur, më kupton? Po, për të votuar, do votoni? Yes, of course. Po, për kë do votoni? Ah, yes, of course! Po, për kë? Shiko, unë në fakt, do e bëjme kujti bje dhjeta, sepse nuk e di fare se kush kandidon, por, me gjitha të kush do që ta fitoj, do e bësh Shqipëri një lule, a flawë, sepse Shqipëria është një vendi sigurt, është një vend ku ti mund t'i lësh dyert e shtëpis hapur, nuk të vjedh njeri këtu është siguria më e madhe, më e dashur. Jo, nuk ka problem, është për sy të keq. I ka bunda. A jesë vlaj shqiptar. Po, falinderit. Jemi falë, në qovë sa i më godet në face, unë i lejoj facen tjetër, më kupton? Nuk besoj, po. A jesë vlaj im shqiptar, i dashur vla, erdi të më kthej valigjen. Këtoki se bëhë unë për i valigjen, se s'kam frik, jo. Nxjerr dhe fytyrën. Nxjerr dhe fytyrën, faleminderit. Se li brisha. Jo, i dashur. Karrove të godasësh facin tjetër. Facin tjetër i dashur. Duhet të ndryshoj shtet, më duket. Ka problem, kjo është personazh i parë. Le të shpresojmë. Genti dhe Lisa, jeni familjarisht të bindur për votën tuaj. Shumë. Le të shohim kush vjen. Help! Help tiri fëmijëve, o burr. Tiri kalamashtër, e burr! Përshëndetje! Tjeta, si jeni? Si jeni, mje? Ajni lodhe, jeni mërzit? Tiri kalamashtë kanë hup! Po. Një sekundë, përshëndetje. Kush është kjarë, burr? Kush është kjarë? Shko me femna ti, me femna! Jo, jo, femna! Nuk shkoj, kush e ti, ma i shoqe? Hej, burr! Hej, burr! Unë jam kërëtare. Hau! Si bëshë? Si bëshë, do një qikoni si do duke një Elbasalli e po të martohën veri 2 vjetë të para, si qëpletë. Hau, gazetare. Kushë kjo femen? Kushë e ti femen? Jam gazetare, bra. Kushë e ti femen? Gazetare, bra. E kokosit. Qeco, gru, se që ka vajza ajë se ilvatare. Kjo e paska gazetare. Gazi! Ka imi gazet. Po, thua që ka imi gazet. Okej, që mos të shpërqendrohemi. Kam vetëm një pyetje. Një sekundë, mëse nga ka hup. Na menojna që... A ti gjemi të fmi her, gru. Gje. Stefano! O, Stefan, dile se kam e ta grimishin ku je. O, se... Urdo me shëtja gaze, urdo. Unë kam një pyetje. Po, unë menoj, ne menoj. Ka fillu me menu gruja. Ashtë problemi vonë. Unë menoj. Jo, ta bëj njërë pyetje? Po, menoj. Për kë dë votoni? Për kë? Për kë, pra? Për kë? Për kë? A, për kë? Për il numero uno di Albania. Mister Jemingjana. Number one. Atere, duhet serem diçka. Kemi janë nga Padova, vetëm për votu për Jemingjanen. Zoti, Jemingjana nuk është më në listë. Po, është. Ku? Në listë.
Qa liste? Nuk është në listë. Listë? Kush sa në listë, moj? Nuk është. Si moj sa është në listë e Minxhana, moj? Nuk është, pra. A e një të rezimu kam plek 4.000 euro bileta, fatjarët ka pru dhe vjerën, nuk kanë futje Minxhanën? Nuk ka. Shteti korruptum. I bëj thirrje kryeministrit. Edi Ramës. Kalamasht. Gjithve. Mos e lini jashtë e Minxhanën, i cili do bëj revolucion për këtë kom. Kalamasht. A morët vesh, ka që më t'ju thonë, se biletat i kena prej. Kë po kërkon zot? Vajzër më shami kuqen, po nuk është gjëkundi. Hetë këti! Diku! Diku! O dik! Kush është kjo saf mikeni, o zotri? Eshte, jo më, është kunati, sa diku, pa e thras o diku. O dik! Dik! Okej, falim dejt. Mos arroni, jemi në gjanën. Pa tjetër, nuk është mund. Fale ilvatarës. Pa tjetër. E ka jemi, mos ja veneri, e ka jemi gaze. Gaze Italia. Hajde, shtjef. Shpresa vdes e fundit, do t'a gjejmë. Juli, je shumë i pavendosur. Pak më e ftilluar duhet. Përshëndetje. Ciao. Si jeni? Mirë. Çfarë po bëni? A mund t'ju bëj një pyetje? Bëjmë, do ta bësh ti, ta bësh tu bë. Keni ardhur për të votuar? Jo, po deshë lërë. Apo do ta bësh? Do ta bëj pra? Ai lën. Bëj. Ta bëj. Bëj. Po juve do votoni si vjet? Po, them që po, jo. Po. Jo. Pse të votoj? Do më thonë jo. E po, po moj? Po. Po pse për çfarë erdha unë? Ndoshta do të votoj. Nuk do votoj. Base votoj. Domethënë nuk e di, domethënë varet. Si se di në qershor pra? Qershor? Po në qershor. Ka shpejtë? Po, atëherë është vendosur. Ma thuj ta shtyn. Thuj ta shtyn te korrik. Është pamundur. Po thuj se kena letra të shi për të morën atje të shi të shi. Është vendosur. Ja, po nuk do ashtu, nuk se di, ta shof, po. Nuk e shtyni dot një muaj ju të shi? Jo, zotri, nuk e shtym dot, më fal. Po pse si shtyti zgjedhje për i muaj ti? Nuk varë, jo, zotri. Pse si shtyti? Jo, zotri, nuk varë, jo. Keni port ju, ha? Jo. Po shty pra! Jo, vado a votarat u Berlusconi me. Në Itali? Voto Berlusconi. Votoni në Itali? Po, atë feminista atje. Votare. Votare. Po, votare Berlusconi, sono emigranto. Io emigranto invalido in Italia. Merni person. Invalido con le carriche me rot. Shumir. Emigranto in Italia. Italiani sono buoni per mangiare macaroni. Falimdejt, mirë pafshim. Puç. Shty zgjedhjet e zë. Patjetër. Ozo. Egi, je shumë i kënaqur nga qeveria shqiptare. Sieni. Si kalove? Mirë. Si dukesh? Ju sieni. Nga shpia? Mirë. Atë sobur? Ato kalamoj? Mirë. Shkin, kur dhe qa kishe? Nga keni ardhur? Nga e mund? Unë jem nga Spanja. Nga Spanja? Unë kam ardhë, votoj. Desha të falenderoj zotin Sali Berisha, që i ka shtru rrugët e Shqipërisë 10.400 kilometra. Desha të falenderoj zotin Sali Berisha, që përshka këti ne sot jemi NATO. Desha të falenderoj... Ikmej, fashitu. Desha të falenderoj zotin Sali Berisha, që ne sot hym pa viza në Europë. Të shpia jote, të shpia ime, të shpia Genti, të Julit, hym gjithë pa viza. Ikë me i fashitu, thash më letë më betë kështë. Dhe sa të falenderoj kryeministrin që nga ka bërë të jemi të lumtur dhe krenar. Pra, ju keni ardhur të votoni? Jo, nuk ta marrë, nuk ta marrë. Ja. Por, atyre? Unë ka marrë me hikë. Ku? Ka marrë këtu në aeroport me ikë. Po, pse po ikëni, ku? Po, ju po thoni Shqipëria... Me hikë pra me hikë. Po, Shqipëria ju pëlqen juve? Kam 12 vjetë resht që pres loton për... Ku? Kanada? Ja. Amerikë? Ja. Australi, Gjermani, Ja. Po tani ku? Do iki në Koret Veriut. Ke pritë 12 vjetë për këte? Jam me Kim Jong-un. O, sa mirë. Roftë sa bjeshkët. Falim dhejt. Rukë të mbarë. Rukë të mbarë. Bim dhe Juli, ju rajnë të portët. Gjian. Përshëndetje. Shëndetje, po tropo sporko, shumë pisto. Shko. Më falë, nga vini ju?
Ne vim nga Italia, jemi në hyrje të Gjezenës, është një qytez në Itali, në hyrje. Aty është një fabrike madhe në që përse ke parasysh, që bëhet riciklimi plerave, do më thënë, digjen plerat aty. Dhe... E pint! Po së të go shumë detaje. Jemi nga Gjezena, në hyrje të Gjezenës. Keni ardhur për të votuar? Sigurisht. Po çka, mirë, si kaluat ju? Shiko, neve kemi ardhur për të votuar. Por, kemi një frikë. Sepse neve jemi modern dhe të fortit në rahin. Pse nuk dilni hapur? Urdhëro? Pse nuk dilni hapur? Dalim hapur, dalim hapur, po do në rahin. Kush? Po ja shiqyri konservatore mi ti zemra vogël të shi. Zemra vogël, mos më prek mua shumë kështu se dalim në kamerë dhe më shohin të shtëpis pastaj. Të shohin të shtëpis ty? Po. Po kur del me muzajin ti të shohin të shtëpis ty? Po më nis. Po ti mos të prosti me muzajin. Po fat pak, po fat, më muti, muti, muti vaj. Se ku del me muzajin? Ai vjen të shoku kështu. Më vjen kështu vërtet. Oh, çka kishë këtu? Nuk është vërtet, ama mos fis mua ashtu më shumë. Dakor. E vire që një duar të kjitë dhe forë.